Xheneta ndez rrjetin me fotot e saj të reja të publikuara në Instagram. Xheneta Fetahu, emri i njohur për publikun që nga pjesëmarrja e saj në Big Brother Kosova, ka tërhequr sërish vëmendjen e ndjekësve me një set të ri fotosh të publikuara në Instagram. Imazhet, ku ajo shfaqet me një stil elegant dhe sensual, kanë bërë që rrjeti të shpërthejë me komente dhe pëlqime. Ndjekësit nuk kanë ngurruar të shprehin admirim për pamjen dhe vetëbesimin që Xheneta përcjell në çdo foto. Zjarri i Instagramit, thjesht e mrekullueshme dhe bukuria në person janë vetëm disa nga komentet që vërshuan në postimin e saj, i cili u bë viral brenda pak orësh. Në një periudhë kur emri i saj ka qenë shpesh në qendër të vëmendjes për deklarata lidhur me ish-partnerin dhe zhvillimet në reality show, Xheneta duket se po i rikthehet fokusit te vetja dhe karriera. Me këtë set fotografik, ajo jo vetëm që përforcon imazhin e saj publik, por edhe tregon se di si të mbetet në qendër të vëmendjes, këtë herë në mënyrën më elegante të mundshme. Me një numër ndjekësish që vazhdon të rritet, Xheneta po dëshmon se është më shumë se një ish-banore reality show. Ajo është një figurë publike që di të krijojë zhurmë dhe stil në të njëjtën kohë.